Se ku e ke hallin. E ke hallin ti te Partia Demokratike. Ke hall ti se sa demokrat mbledhun. Ka marr malli ty. Ka marr malli. Thuajm ka marr malli për Sali Berishën dhe për Ilir Metën. Thuaj të dëgjojnë gjithë. Shko dhe ti në foltore, zotri. Ose fillo foltore në tënde. Bëni tre këndëshin e Bermudës, edhe qani halët bashkë të tre në qofse i keni të njëtat. Unë jam tu për të qarë halët e shqiptarve. As tuat, as Sali Berishës, as të Ilir Metës. As të atyre që ju rinë nga mbrapa ju. Okej? Okay? Kështu që ti të pak të ndil hapur. Mos u fshi. A do të aplotsojnë demokratët ty dëshiren, në këthesh pas, ti eshe sigur që jo. Jo, s'kam për të aplotsuar. Mua do më kesh përballë, jo Sali Berishën. Mua që të mundon 2011-ën. Dhe ta mbusha gropën Hajdin Sejdis, ta zhduka parfumin Hajdin Sejdia nga qendra Tiranës. Dhe aty doli pastaj që si ishte bashki, po ishte bankomat. Ti e di vetë ku u arratise tre avë me radhë, dërsa more vetën për të rikëthyër. E di dhunë, që ca miqë i ke ti, po ca miqë i kam dhunë. Kështu që në qofë se dukemi fort, është problemi jotë. I dobët s'kam qenë në njëherë. Unë po flasë me tonë civile dhe s'kam nevoj fare të të poshtroj, sepse ti poshtron vetër me mënyrën se si fletë këtu. Por faktet poshtrojnë dhe të nxjerrin gënjeshtarin, dështakun dhe kusarin që ke qenë gjithë jetën tënde në politikë. Ja ku i ke faktet. Merri këto, kërkoja tigrit të t'jap. Shikoj, shikoj. Bashkimi Europian, fondi limit 15 milion euro, numri shkollave 22, fondi për një shkollë 681 mijë euro. Fondi Shqiptar i Zhvillimit, 34.223.000 euro, 25 shkolla, mesatarja 760.000 për shkollë. Bashkia Tiran, 10.721.000 euro, 8 shkolla, 1.320.000. Ske qatë sjarosh o tigër, por rira hatë aty. Qatë do sjarosh ti? Ti do manipulosh. Isha dhe ke djek gjitha ato që ke gjetë ke zyra për arsit. Bashkia tjetër, 30 milion, prapë. 30 milion euro, 14 shkolla, 2.173.000 euro. Këto janë të vërtetat. Burimi, Partia Demokratike, u knaqet, dhe? Jo, jo, ej. Agjencia e prokurimit publik, shiko si qeshin. Afroje, afroje pak. Afroje, jo si shta regjia e në fundit, kur thash afroje e largove. Afroje pak, zotë një ndëruar. Shiko si u zgërdin, kujtuan se ishin, e hangrë, kujtuan se ishte pëndoja me vërte. APP, Agencia Prokurimit Publik. A? Do qeshni tani? Do qeshni? Ja ku e ke. Shifrat tuaja, që ti si lexon, se ti le mesh me shifrat tjera, sigurisht. Shtë interesojnë ty këto? Shtë interesojnë këto? Okej? Okay? Borgjin ja ke shqiptarve. Provat i ke në familjet e gjitho shqiptarit goditur nga pandemia, që paguan minimalisht 1 milion lek për të kuruar për shkak të shëndësis të ndëfales. Shkon derin 5.000 euro, zhyten borgje. I ke në shishtufin edhe në sharë, në qëfëse s'ke kohë me dalja është Tiranë. I ke të këfëmënëja që të tha, kur po haja halvë në Egjipt, që ke numrin më të lartë vdekjeve për frymë. Këto janë faktet. Faktet i ke brenda. Në raporte, në shpitë e shqiptarve, në tavërinat e shqiptarve, në gjepat e shqiptarve. Dhe shkaktari e ti. Kështu që mos u kap kotë pas trekëndshit Bermudës, me gjithse e një nga brinjët e trekëndshit. Koha trekëndshit Bermudës ka marrë fund. Misioni im,
dhe i partisë më të bukur të lindjes, është që mos të përsërisim gabimet e 92-shit, as 97-s, as 2009-s, dhe mos bëjmë asnjë kompromis me të keqen. Qoftë kjo për hir të zgjedhurit një presidenti, apo krijimit një koalicioni, apo të dhënies besimit një njeriu i cili nuk duhet të ishte as politik. Dhe në fakt, e kam dhënë pjesën time të fajit që je aty, po pjesën më të vogël, se pjesën tjetër e kanë dy brinjët e tjera të kënçit të Bermudës.